Të flasim për arsimin pjesën e dytë, por u mbyll, mund ta konsumosh, po. U mbyll, por rrezikon tani që flasin të mbyllet fizika. Okej. Okay. Ka akoma fizik? Po, po, po. Ne leta, okay. Po, ne do të mbajmë rrogën ata. Kimia dhe matematika dhe hapet një degere që është dega e muzikës jazz. Mirë, shumë mirë. Absolutisht. Shumë mirë. Dhe dega e muzikës jazz u regjistruan plot 3 veta. Okej. Nuk kam asnjë gjë me ata që japin muzikën e jazzit. Dhe jam kurioz kush jep jazz në Shqipëri, se ne s'kemi as traditë të dalçin sy ta, amon. Të paktën një polifoni lapçe te Akademia e Arteve që do të trajnosh, që të mbash këtë që ke këtu. Tu bashkohem me ty. Duhet pak të mësojmë. Iko jepu polifoni lapçe, rënjë tona, po. Jepu mo ato këngët me malsis mo, do më japësh jazz mo ti, po amon mo kush është tu me jazzin mo, amon mo. Dhe përfundojmë si gjithë këta bëjmë jazz me këtu. Ti dalim bazën për bogë bëj gjasë sikur çajane. Kupto? Ça xhazi njeh ti më, ku e njeh xhazin ti më? Mirë, okay, mund të kemi mund të krijojmë një traditë xhazi rreth. Pra, mund të krijojmë. Vim në arsimin ton, e di pse të duhet fizika. Prap do të themi që thjesht nuk na duhet për të shpik makina. Jo. Ja. Se si tha kryeministri do bëjmë Ferrarin e parë në Shqipëri. Jo, fare. Mësues. Jo. Më keq akoma thimi, kemi më keq akoma, s'po kupton. Si tha, nuk ta duhet fizika për të bërë Ferrarin e parë, si tha kryeministri, bëj Ferrarin e parë. Qyçja Ferrarin neve. E di çfarë duhet fizika valla? Që ai kafsha kur kalon rrugën në autostradë të ketë një farë llogarie bazike që mos sa shtyp makina. Kur të hidhet nga krau tjetri autostradës, dakord? Për këtë na duhet. Yeah. Deri këtu e këtu kemi arritur. Ai kafsha që hedh plerat nga balkoni, të llogari trajektoren që të mos i bien ai të alër qylofat për këtë na duhet fizika, vetëm për kaq. Për këtë na duhet të plak fizika. Do çapo të them. Më minimale, më elementare. Minimale, or do vëmë keq. Nuk na duhet për makine, për nuk na duhet për të shpikur algoritme, për kompani, për konsulencë. Jo më fare, s'kemi nevojë për të fare. S'ka nevojë, për sa të kemi bënë për këto s'ka nevojë. Okej. Okay. Reza, një pyetje të fundit përpara se të shkojmë publicitetës dhe kalojmë tek problemet e sistemit arsimor.